Të nderuar shikues, për të folur tani për festivalin e Gjirokastrës për muzikën shqiptare, të ftuar në studio kemi profesor Aleksander Vezuli, kompozitor i mirënjohur. Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur në studio, profesor. Faleminderit për ftesën. Faleminderit ju. Kënaqësi që t'ju kem. Në fakt, kënaqësi për mua. E keni nisur në RTS dhe RTS-ja është shtëpia juaj. Po. Shumë vite përpara, në vitin 82. Po. Sa shumë vite. Të shumë. A keni nostalgji sot teksa riktheheni? Gjithmonë. Gjithmonë jam nostalgjik, i rikthehem kujtimeve të mia. Edhe më pëlqen sot që jam këtu, në shtëpinë tonë që ka qenë. Vërtet, është shtëpia e të gjithëve ne dhe duam shumë Radio Televizionin Shqiptar, pavarësisht që mund të jemi këtu, mund të ikim, por kur i kthehemi përsëri kemi atë dashurinë e vjetër. Profesor, kemi një ngjarje madhore të muzikës shqiptare, folklorike, të të gjitha trevave shqiptare dhe mbar shqiptare. Kudo në botë rreth 1200 artistë po performojnë në Kalane Gjirokastrës në edicionin e 10 të festivalit folklorik, i cili rikthehet pas 8 vitesh për shkak se si rregull ai zhvillohet çdo 5 vjet, por duke qenë se pandemia ndërpreu përthuajse 2-3 vite të gjitha aktivitetet kulturore madhore. Atëherë çfarë mund të themi, çfarë arritje është, çfarë aspekte pozitive, çfarë risje sjell ky festival me aq sa ju e keni parë? Ky festival për mua mund të jetë festivali më i mirë që organizohet në Shqipëri, se shpalos gjithçka, shpalos muzikën, vallet e ndryshme të gjitha trevave, kostumet janë të larmishme, të mrekullueshme që unë ma gjepsen kur i shof, dhe veç kësaj, mua më përshtypje se gjithmonë kështu ka qenë, çdo trev ka muzikën edhe stilin e vetë. Marrin pjesë 21 treva, dhe mua më duke sikur ato treva janë si shtetet vogla, si kemi në Shtetet Bashkuara të Amerikës, mund ta them Shtetet Bashkuara të Shqipërisë, sepse janë ndryshe. Ku Dibra e ku Korça, sikur të jetë Franca, Italia, që kanë karakteristikat e veta. Këtu i kemi kemi disa veçori, duhet të thënë. Mini qeliza, vogla, me atë larmi që unë nuk e kuptoj, nuk ekziston në botë. Gjithë, ky vend i vogël me gjithë. Edhe përse jemi vend i vogël, përsëri se cila trev sjell ato aspekte të së veçorit e kulturës të veshjes tradicionale. Për shembull kemi xhubletën në veri që është pasuri e UNESCO-s, por kemi dhe veshje të bukura popullore në jug, në Korçë, në Pogradec, në Vlorë, në Sarandë, se cila prej trevave në fakt ka ato. Gjithë kjo nuk bile dhe të huaj ma jepse nga kjo punë. Si ka mundësi një vend kaq i vogël, që në hartë, në globë duket një pikë e vogël, të ketë gjithë të larmi. Kjo është veçoria e jonë, kjo është veçoria e që njëfë, që bota ma gjepse nga kjo. Do shta kjo mund tjetë edhe arsye, përse shumë shqiptarë shkëlqejnë sot në botë. Ja, ju jeni drejtor artistik i dhomës së muzikës në Montgomery, New York, dhe keni ikur prej vitit 90, në fakt. Po, marrë pjesë në shumë evente, do të flasim pak më gjerësisht, por ndalemi pak sa edhe tek festivali që ne po përmendim, është një risi fakti që organizohet dhe sot ka natën finale. A mund të themi që është një ndër ngjarjet madhore të kulturës shqiptare, të artit, tashmë po vinë edhe nga vendet të tjera. Ju përmendet, përveç se ne kemi qytetet tona, trevat, krahina, të gjitha, por po vinë edhe nga Amerika, po vinë edhe arbëreshët e Italisë, nga Greqia, nga Britania e Madhe, nga Zvicra, për shembull, që po performojnë në këtë kalan. Kjo është një gjë e mrekullueshme për mua. Edhe festivali dhjetorit, ato të tjera, mua më duket sikur përsërisin vetën e vet. Sepse janë këngë pop, rock, jazz, ballad. Mirë po këtu, trashëgimia kulturore mbahet nga ky festival, me thënë drejtën. Janë brezat, brezi i vjetër, e cili trashëgon brezi të ri. Unë po shoh vajza të reja dhe djem të rinj që këndojnë shumë mirë dhe përqafojnë këtë gjë, dhe kjo është një gjë mirë, sepse shumë masive. Po shoh marr një grup me 80 vet, 90 vet. Wow, gjithë kjo punë e gjithë ky organizim. Të ecësh në sintoni ose në sinkron me të gjitha zërat, të mund të vendosësh të gjithë zërat. Edhe brezi. Bravo për mua. Brezi i ri të përqafoj këtë me punë jashtëzakonshme dhe regjia e Katrinës, se e njoh babain e saj, jam mik edhe ajo më mua, ka qenë jashtëzakonshme. Shumë një organizim i përsosur. Kanë bërë një punë shumë të madhe dhe Katrin Gjoçaj dhe
Bledar Laço për shembull regjisori, por nga ana tjetër do ta ftoj edhe Ketrin Qoçe, do ta ftoj në këtë studio. Ne jemi rritur, unë personalisht jam rritur me të, me emisionet e saj të bukura për fëmijë që ajo organizonte në Radio Televizionin Shqiptar, edhe do ta ftoj patjetër në këtë studio për të dhënë përshtypjet e saj mbi festivalin e Gjirokastrës, por profesor, a keni parë gjithashtu që pati një ikon edhe në vendet e tjera të botës, sa i përket turizmit ky festival, sepse zgjoi kurreshtjen e mjaft turistëve vendas dhe të huaj, edhe mediat ndërkombëtare i bën ikon. Po, kjo ka një ikon sigurisht. Një mendim kisha unë. Tani ajo mbyllet në fund qershorit afërsisht me një korrik. Sikur por turizmi më i madh është në gusht. Janë gjithë vje kështu. Si kur të ishte kjo organizim, ndoshta zhvapa atëherë, do të kishte ndoshta turistët, do të vizitoni më shumë e më shumë në këtë festival, se tani jemi në qershor. Akoma ai fluksi i madh i turizmit nuk ka ardhur. Kur vjen? Vjen në gusht, në shtator? Gushti është fluksi më i madh i turizmit, që vjen turistët nga gjithë bota, që unë jam në çikip i para ardhur në këtë ditë që të fundit qershorit. Edhe ajo kuptoj që të rejqë turizmin, sepse ato, si që thashë më parë, ma gjepse nga gjithë kjo larmi e madhe që ekziston. Larmi muzike, kostumesh, valesh, gjithka, zërash, polifonis. Valtarët tanë të cilit kërcejnë, dhe në fakt ishte dhe Deli Metalie, një ndër valtarët cili prej shumë vite është të mirë njohur, deri kombit, një shtri madh, edhe ai ka marrë pjesë por si spektator kësaj radhe. Por kemi parë dhe njërisi tjetër që edhe fëmijë, përveç se të rriturve, në të kanë marrë pjesë edhe fëmijë. Kjo është gjëja më e mirë. Gjëja më e mirë, sa më shumë të jenë fëmijë e të rinjt, edhe ato e trashëgojnë, rriten me këtë. Rriten me këtë edhe e trashëgojnë, edhe jau trashëgojnë të tjerëve, kështu mbahet kjo lloj muzike që ne na përfaqëson në botë. Kjo dhe muzike. Me qëllim që trashëgimin tonë kulturore, artin, muzikën, kulturën, folklorin, ta trashëgojmë me breza edhe përse jo dhe aty ku të gjithë shqiptarët jetojnë në botë, t'jau për cili fëmijë. Kjo është misioni më i mirë i këtij festivali, që për mua është i veçantë. Ndryshe nga festivalet e tjera të zakonshme. Dhe nëse flasim për festivalet e fund vitit, festivalin e Radio Televizionit Shqiptar, ku ju keni marrë pjesë, si kurse e përmendëm, pre vitit 82 deri në vitin 90, ku keni kompozuar me 10 këngë dhe me çmimet të panumërta. Çfarë mund të thoni për përshtypjet tuaja? Për shembull, si ka nisur pasioni juaj për muzikën? Keni filluar të kompozoni këngë që në moshën 15 vjeçare? Po, që fillova në fillim u futa në kursin e kitarës, në Palatën Pionerëve dhe ajo më ngacmoi si dukes, kur isha 12 vjeç, e më pas 15 vjeç filloi më ngacmoi më dolën disa melodi që fillova të shkruaja. Dhe ndërkohë krahas muzikës, krahas këngës shkruaj edhe muzikë klasike. E fillova me gjëra të vogla derisa arrita ke rapsodia e koncerte e tjera. Por atë kam mbetur në letër shumica. Atëherë, cilat ishin disa nga rrymat e muzikës që ju shkruat ose kompozuat në vitet para viteve 90, por do flasim pak edhe për vitet tani. Po, kur kam qenë në gjimnaz, formova dhe grupin tim muzikor, kur isha 17 vjeç, kemi qenë nga grupet e para në Shqipëri, dhe unë kisha më tepër tendencën në rock, hard rock. Pra ekzistonte rocku që në para viteve 90? Po, unë kam shkruar dhe këngë aty dhe jepnim koncerte në stilin hard rock. Po a nuk penalizohet shit për shembull nga qeverisja asaj kohe, duke qenë se kanë qenë të mbyllur ose si thua nuk e lejonin, nuk i lejonin këto rrymat të reja të muzikës, po, neve, që mund të ishin të përparuara për kohën. Në fillim fare filluam në për disa skena siç ishin në Bashkimin Profesional, në Pallat Kulturës, ke Teatri Rinia, që sot është diçka tjetër. Edhe pastaj më vonë neve morëm bile një ftesë nga Komiteti Qendror i Rinis atëre, përgatitur për festivalin e parë të grupeve. Ishte një kështu gjë e madhe. Edhe filluan provat, unë kisha një këngë atëherë në bulevard që s'ka dalë. Në cilin vit afërsisht? Vitin 72. Që në vitin 72, do të thotë që prindrit tan kanë pasur muzik rock, se gjithmonë e mendojmë pas viteve 90 filloi të shpillohet. Jo, mbas viteve 90 kur më tha nxënësi im Bledar Sejka, më tha atë që se bët ju atëherë do ta bëjmë ne tani.
Atash, jeni me fat, bravo qoftë juve. Ne jemi mentori i ti. Ne keni stërvitur profesori i Bled Arseko. Ai ka shkëlqyer, është një ndër sukseset kombëtare dhe ndërkombëtare. Çfarë mund të themi për shembull ju i stërvisni nxënësit tuaj në disa rryma muzikore, në muzikën e lehtë por dhe të tjera? Në vërtet neve i rinim pak konform një metode. Metodës kitarës, që ato të merrin bazat. Dhe i linim të lirë, për shumë kam, aty kam qenë në Pallat Pionerëve, ku kam qenë dhe nxënës, e më vonë, mësues i jepja mësime, mësimet ishin në grup, orë 12-13 vetë, dhe si që thash më parë, Bledari shkëlqente atëherë, ndërsa tjerët ishin në metodën e parë, ai kaloi kështu me hapa, e, ku shkon ti? Mbaroi, i kaloi ke metodën e dytë, shumë i talentuar, që aty unë ndje, edhe më pastaj shkëlqeu. Neve jepnim vetëm, ashtu japim dhe tani. Unë për shumë japë mësime atje, kitare, piano. Vioni t'jep një mësim për të rinjt dhe fëmijët atje. Për të rinjt, fëmijët, qoftë edhe të rritur. Vjen dhe të rritur. Jepen bazët në fillim, New York. Jepen bazët në fillim, që ta të mësojnë, dhe pasaj ku ata kanë qefë, për shumë kanë pas një student, 12 vjetë, a i kështë e qefë country. Edhe kalon në country. Tjetëri ka një dëshirë të shkojnë në rock and roll. Edhe mëson teknikat e rock, se teknikat e kitarës janë ndryshe. Si që ka rocku, nuk i ka country, e nuk i ka jazz music, e tjerë. Që që ne i lëm të lirë, ati edhe këtu, ne jepni bazat. Pastaj këtu, në atë kohë, nuk ishte që ti ishte fare i lirë tjetëri. Ato, vetëm i binin vjes melodike. Pra se ne kemi dëgjuar për festivalin e 11, ose për mjaft artist të cilët edhe u burgosën për shkak të futjes së një rrymë të re, muzikore, ose artistike, kulturore, e të tjerë, të veshjeve në ato vite që kemi parë në media, kemi dëgjuar, duke qenë se ne personalisht nuk i kam arritur ato vite, por pasi kam dëgjuar më vonë, a kishit masa disiplinore nga regjimi asaj kohe? A ju persekutonte nëse ju fusnit këtë rrymë të re, kapitaliste, revizioniste, nëse mund ta quajmë? Po, unë isha pak më i vogël nga ata që u persekutuan në festivalin 11, ishte akoma nxënës, ato ishin pak më të mëdhenj aty, ata vërtet u persekutuan, shkuan edhe këtë hoç nga puna në internim. Ne unë isha në shkollë vetëm para lajmërimeve në bëshin e, për shumë ka qenë një rast, ku unë po i bia kitarës, edhe po i bia Pink Floyd, The Wall. Erdi policia, edhe në mbrëmje, rinje, në mbrëmje ishim të lirë neve, bënim çdo gjë, por be frikë. Erdi policia dhe thanë, hej, erdi policia, ku më, erdhen aty atë, edhe E u këthema pogënise. Se ritmi i tempo ishë një soj e kështë erdhën atë aty. Ja, për i tipo i bje muzikuj se digjom në Qemashtafa. E digjom nga rrugën. Jo, më rritashu një kjo është. E i thashë të, e, këthe unë i rrëtë vëllë. Bëni këshu. Ja, ato u këthejën këshu. Jo, i thashë, hajde me mua. E ndëprejnë në bërëmjen, më morën veglat. Me gjithë bashkë e më quanë rajonin 3, aty me gjithë vegla. Do t'i konfiskojnë, pëse si janë veglet e tua. Nuk janë problematike veglet. Më bajtë një disa orë, edhe pastaj më liruan. Okej, po t'digjuam në njëherë dhe kesh problemin shumë të mafë. Po pastaj pas kësaj që përndodhi, u friksuhat, apo vijuat përsëri të bënit muzikë të mirë, të stërvisnin të në situaj me aqë pasion? Me frikë kishim, por unë kam qënë pak guximtar, në kuptimin kështu, dërsa mora dhe rrugët, kur isha 37 vjeç, është këtu, është nuk dashë. Problemi që kam pasur në ndalimin ndaj krimtarisë time, shkova në Itali, me një dy javë viza, kalova ilegal, me tren në Francë, ndeta ilegal në Francë, një vit, edhe pasaj ilegal, kalova me tren, shpëtova policisë, aty është shumë i gjatë historia, në Belgjikë, bëra kërkesat. Pra nuk keni ikur si artist, por keni ikur në antë rrugëve dhe pas ka qenë vërtet shumë e vështirë, profesor. Ka qenë vështirë, pra ne, i kam shkruaj gruaj, më thoshe gjithmonë, shkruaj këto njerës, më thoshin ku të regoaj, në gjare të vogla këtu e këtu, pëse si shkruaj këto, hik me hik. Të bënit një libër, ose artikuj, ndoshtë për to. Edhe pastaj, i me shokje tha, shkruaj, futu, edhe shkruaj dhe gjithë autobiografin timi që është rrëth 588 faqe, doli atëhere. Kujtimet e një kompozitori. Gjithë, po. Profesor, vërtet është knajsi që t'ju kemë sot, si dhe mos që ju keni kompozuar edhe ato këngë me të cilat personalisht jam rritur, kur isha e vogël, fëmi, duke qënë se ju keni filluar në 82, ndërko unë jam e 83, dhe kam dëgjuar këngët e Anita Bitrit, një këngë shumë e bukur, mos unë zito, mos u gabo. Po. Ne i këndonim, ishim fëmi, dhe në fakt ju e keni kompozuar këtë këngë të bukur. Cilat janë përshtypjet tuaja?
Këtë këngë, ai ka pas peripecit e veta, që shumë e gjatë, 15 faqe kam dedikuar këse këngë, se si ajo i shpëtoj këti labirinthi. A ishte e vështirë të dilë tani ta bitri me atë shpërthimin e saj? Ishte e vështirë ditë e këngë. Të ditë e këngë, se Anita... Se mund të penalizohesh? Po, u tha atere që kjo festival dhe të anullohet, e gjeneri me frikë, më përtet. U bënd dhe artikuj Jo Dëshamirës në gazetë, gazetë Zëri Popullit, e gjithka, o do në fotës në burg, bla, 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 më në fund atere me shumë vështirësi, ishte Ramizalia atere, ndoshte ishte pak më ndryshe. U zbudisi e kështja regjimit në atë dhe... Dhe avisan lejohet. Në vitin 88, në Mosgaboj, është ka dalë kjo këngë. Dhe është kënduar 88, 89, 90 e të tjerë, pastaj, deri në... Do me thënë ka qënë e vështirë, sepse regjimi ende nuk ishte shpërbërë. Te për vështirë. Unë për shumë dhe ku kam bërë një këngë me Frances Radin, para 86, me tastierin elektronike, vërtet kjo tastierin elektronike është kënga e parë, që është përdorë, e kështë blerë një nga Italia, edhe thash, oh, u ma gjepë, sa thash, oh, interesant kjo, studiova në qikë, thash, sa mos bëj një këngë shumë. E mora Frances Radin dhe Ermira Babeliu, që është shëqërën, edhe bëjmë një këngë komplet me shëqërimin e kësaj, që sot është bërë modë, është villuar, kjo këngë ndalua. Ndalua, nuk doli fare në... Nuk doli, doli mas 4 vjetësh. Në tregë. Kur filluan të nëzirim sindizatori në koncert në pranverë, sa të lerojmi që i ke këshu, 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 edhe bidem thanë, ti do futësh ato veglet prendimore, që qajnë edhe shumë, të mbajnë erë, Shmanerit, veglet... Edhe veglet mund të konsideroheshin përëndimore. Konsideroheshin përëndimore. Jo më pas të e rrima e muzikës, këngëtarët, veshjet, stilet dhe të tjerë. Si dërimi, dhe të shumë, në njëmi vjetë mrapa, dhe ato i dhe shumë, po e lënë këta. Ne po e fillohim, ta fusim, japim një në natyrë tjetër. Sa bukur që keni guxuar, profesor, dhe keni sjellë këto perlat e muzikës për shqiptare. Me frikë, se më tha, një miku kur bëra unë një pedal një kitarës, më tha, një që po thanë gjë, i kërën vetë, thuaj. Unë, do të marë pjesë. Do të më hodit që këtë. E gjitha kemi blenë e këtë tha, $1000. Po mirë, mbani aty në magazin, ka zënë mykë, më plurë, nuk punon më pedalit, është. Mbani, oke, i them vetit, është. Mos kemë rajt, ti ma njef kokën. Ne mund t'i kujtoj me humor, por në fakt kanë që vitet e vështira, s'ka mos për ju artistët. Me guzim, sepse unë erdha nga fshati, më vërtet, kam qënë si, më të thua, është internuar, por dheri sa unë rria në një fshat të larguar. Nga cili fshat? Keni qënë internuar në ato vitet? Ka qënë, ku shkohën këtë komitetin e partisë, që kërkoha pëse t'jemë unë këtu në fshatët e fjerit. Rural village, që i thonë këto, kur s'kishte as ushqim, as mens, as gjë. Dhe mama ime bënde 5 ditë vija njerë një aftë të shtunave, edhe i këtë të djeri në 5, edhe sportin një lije për gjysë. Se kështë sportin atyre pjesa parë, kur ishte pak verë, i këa, mama ime bënde gjithë pilafin me qoftën bërek, e ku shkoj atyre, haja atyre që prishe ma shtu, se zini mykë ato, qoftë dhe zini mykë, haja të parën, atyre që prishe ma shpejtë. Edhe, këshu kam kaluar edhe 6 vjetë në fshatra, ku kam qenë në Komiteti Partisë, Pipi Mitrojorgji ka qenë atëhere, dhe gjithë ati, nga bërë kemi urdhe nga lartë. Se më që kam bërë në të shumë urdhe nga lartë, unë nuk më të shpjegoj do të, po unë nuk të transferoj do të në fjerë. Vetëm vitin e fundit, me shumë përpjekë, masi edhe ato kishin nevoj, kalova, jepë emësime në shkollën muzikës fjerë. Pra këto vite ka që të vështira, diktuan më pas një karierë mjaftë të sukseshme, një talent të lindur një kompozitor, ku keni kompozuar me 10 këngë dhe në fakt së tërvisni edhe sot të rinjë të tanë edhe suksese, si kurse mund jetë Nik Burimi, cili spikati si një talent vite për para. Ju tashmë i së tërvisni këta fëmi, po si është arti dhe kultura sot ose muzika e letë shqiptare? A është më si ka qënë në kohën tuaj, se gjithmonë ankohemi dhe themi që teknologjia tashmë e ka prishur disi muzikë, nuk është maqë cilësore, a që bukur, nuk nga pëlqenë maqë shumë, është komerciali ose trektare, sa po del, ne e pëlqenë fillimisht dhe për pak kohë nuk nga pëlqenë maqë, qëfar ndohë? Êshtë, edhe unë i kam kaluar këtë problem, kur isha në Belgjik, bleva sintetizatorën e parë, edhe fillove, isha ma gjepsu nga këtë gjërë, shkova në Amerikë, bërë një album me tekste anglisht, këngë me tekste anglisht, ishkuajta vetë atëhere, isha i ri në anglisht, por guxova, dhe e bëra me këta. Më vonë filloj të mos më pëlqente, sepse më dukeshin afërsisht njësoj, këngët me ritmin e
e tastieres, etc. Edhe hoqa dorë nga ajo, sepse ajo tastie nuk ka orkestracionin tënd personal. Orkestracionin aty mbaron. Për deri sa ti shtyp një buton, aty del akordi ose arpejgjet, që shoqëron këngën, vetëm bën një hyrje, shtyp atë, është easy production, si themi. Pra, më të thjeshta, ndoshta gjërat ishin më të vështira dhe më të bukura atëherë. Po, ishin të vështira, sa të rrezikonit edhe jetën tuaj dhe burgosjen, madje. Po, do ta shkruaj me nota me gjithë, do ta luani të tjerët. Live, nësa këtu pothuajse nuk din shkruaj me nota, ndoshta nuk e di. Vërtet është disi më e vështirë ose dikur ka pasur vullnet për të bërë sa gjëra të mira edhe pa mjete materiale ose në një trysni dhe presion të jashtëzakonshëm. Kemi vënë gjithë shpirtin ton, pasioni sa ishte driton. Ndaj dhe ishin kaq të bukura dhe vijon të ketë ngelur ende një trashëgimie juaja. Çfarë mund të themi për shembull për disa nga kujtimet që ju keni në lidhje me këtë artist që keni stërvitur, për shembull Anita Bitrin si e kujtoni? Na vjen keq që ajo sot nuk jeton më mes nesh, por ishte është domethënë një ndër këngëtarët më të mëdha të skenës shqiptare dhe kujtimet e saj dhe këngët e bukura ende mbesin. Anita ishte një vajzë shkatët, energjike, edhe ishte si thuash, në thonjza, mos ofendojnë labët, labët e mamë. Pse, atëre vinin kompozitorët në dryshëm dhe i unë të regoha këngës Sanita, të jemi këshu, në qëse të përqenë, mirë, në qëse të përqenë, s'ka problem, mund të shkosh me tjerë. I të regoni këngë tjerë, hajtë të regojnë këngë tjime këshu, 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 ajo ishte e prejrë, tha, unë në këndoj asë një gjë ditëm, përse në të regoni gjë, më, unë në këndoj këtë këngë. E vendosur dhe deri në fund. Pra dhe ajo mori përsi për rezikun. Rezikun, edhe kishte një vesh tjerë zakonshë. Ajo i bindë violinë, s'kuptohet, por edhe kapi këngën me njëherë, s'kishte nevojt bëjë shumë prova, me gjitha të ne bëni prova për mënyrën e paraqitjes, mënyrën e interpretimit, të cilën ajo e kishte naturale. Së mund të ndërhyja shumë, e mësuam këngën. Një zë i bukur, një artikulim i pastër, qartë dhe një figur e bukur dhe fisnike. Një zë që shkëlqente. Dhe spikaste, këngë që na ngelën në memorie edhe sot i kujtojmë. Profesor, çfarë këshille ose sugjerime mund të jepni për vendimarrësit me qëllim që muzika të zhvillohet sot ose të rinjt që edhe ata të ecin në gjurmët tuaja si kompozitor? Po. Të rinjt sot në piano, në kitar, edhe në fusha të tjera. A kjo është mënyra më e vetme, të mësoj një instrument. Të mësoj një instrument, mos kapin mbas atij tastierit aty dhe butonave të tjerë që e kanë realizuar inxhinierët që kanë krijuar tastierin. Të mësoj një instrument, të lidhen, të bëhen, formojnë grupe, edhe të lozin live, të regjistrojnë këngët e tyre, me një orkestracion të vogël, me grupë, s'ka nevojë me gjithë madhe, edhe kjo do t'i bëjë rinis, që të veçohet grupi nga grupi, se gjitha grupet duke si kur janë njësoj. Për që të spikasi një talent, ose një këngëtar, ose një grupi veçantë? Po, të spikasi, të jenë të veçantë, jo tani me një tastier. Oke, mirë, jam dhe akord për shumë shkojnë në përdasme, që të eliminojnë instrumentistë, se do paguen ata, marrin tastier, edhe këngëtarin, dy vetë. Profesor, edhe një pytje të fundi, se jemi në limitet e kohës, tashmë, si është të bësh muzik në Amerikë, në Shtetet e Bashkuarat Amerikës? Jeni drejtori artistik i dhomës Montgomery, si kur se përmendëm, dhe stërvisni të rinjtë atje dhe moshat të rritura. Si është të bësh artë në Shqipëri dhe në Amerikë? A ka dalime, ka të përbashkëta, cilat janë për shtypje tuaja? Një pytje të fundit, një përmbledhje. Artë në Amerikë është ndoshta pak më i thjesht, nuk ka shumë bryla. Ai që është i talentuar, është i talentuar dhe zgjidhet. Unë si drejtori artistik që jam atje, më vinë shumë kërkesa që të lozin në skenën tonë. Mi po tani konkurenca ka atë vetën, kush është më i mirë do të vi. Më vi dhe me miqë, unë nuk e kam i natë. Bila atërë kur më vinë, më fletë në njëri, atërë unë e kam shumë zëtë këta gjë që më ndërynë. Nuk duan më ryrë. Si Andon Levi. Nuk është por të pak të në të spikas tje talent, se vërtet mund të vinë nga një kontakt, po të pak të në të puna e ti të flasë, talentit të flasë. Vlajt nuk i mbajt atë. E futin futbol vlajnë, kur s'dit lozin? E fut do të në komptare, për shumë të shkëllqej, jo. E heqat, e njëta që. Pse në muzikë du të futesh? Kur që i mire, si e mire, vla. Shko, ose shko një stetë. Në të përshin profesion tjetër. Shko një skenë tjetër, më tullit, në masajtë në këtë skenë të tani, dhe kur vim nga Gjuliard Skule, nga Evropa, nga gjithë bota e kanarët, nga Rusia e kanarët dhe ty. Shqishë... Disa gjëra nuk janë me fjalë, as me mish, me kontakte, por janë me punë, dhe puna fletë më shumë se fjalët. Profesor, ka qenë shumë knaqësi të zhvillonim këtë bisedë, fakti që ju keni ardhur dhe nga Shtetet e Bashkuara Amerikës ku jetoni prej vitesh, dhe të zhvillonim këtë intervist mjaft të bukur dhe interesante, ju falenderoj, ju uroj suksese. Ju falenderoj, edhe ju uroj suksese ju në vazhdim. Faleminderit, ka qenë knaqësi të ju kisha sot.